Kryeministri Albin Kurti pret nga faktorët ndërkombëtar që të gjykojnë dhe dënojnë sjelljen e Serbisë për mosbatim të marrëveshjes së Ohrit. Ai para gazetarëve ka thënë se zbatimi i marrëveshjes duhet të fillojë më njëherë. Uh, edhe uh, marrëveshjen poz edhe planin e zbatimit tashmë i kemi të uh, për neve kjo është marrëveshje, por un pres nga faktorët ndërkombëtar që ta gjykojnë, ta dënojnë sjelljen e Serbisë e cila Uh, kur zhvillohen takime, thot nuk në nëshkruaj, e ndërmjet në takime, thot nuk zbatoj gjë. Si pas ti, Serbia së mund të flasë kunder antarësimit të Kosovës në organizata ndërkomtare. Uh, nuk mund të flasë kështu pala tjetër kunder antarësimit të Kosovës në organizata ndërkomtare, përfshirë këtu edhe kumbet e bashkora, nuk mund të flasë si kur zëta një Kosovën, me qenë se marrëdhejshë janë pozës një jetë dhe faktorë thotë se është i vetmi që në takimet e Brukselit bën propozime dhe oferta. Un mbaj propozime dhe oferta që refuzohen dhe në fund merremi me vesh, ama ata nuk njoftuhen. Ëh uh, atë formulimin për vetë e komunitetit serb, ëh uh, to adresojm çështjet që na pas kanë ngelur fa u uh, ëh uh, përmbushur dhe për neve natyrisht që kam thënë në, në kullën e Republikës Kosovës, ëh uh, po të jall për uh, një formulim i cili i përket në mënyrë shumë besnike dhe të sakë të konventës kornis. Kosova dhe Serbia më 18 mars në ohër u pajtuan për marveshin për planin e bëjësi dhe u dhërofyesin për zbatimin e planit për normalizimin e mardënjeve, por nuk në nënshkruan asgjë.